Edhe lezhianët kanë përkujtuar sot 106 vjetorin e shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë. Në kuadër të kësaj dite, aktivitetet nisen me ngritjen e flamurit, vendosjen e kurorave me lule pranë obeliskut të Beslidhjes, ndërsa të pranishëm ishin autoritetet lokale, përfaqësues të komuniteteve fetare dhe dhjetra qytetar lezhian. Kryetari i Bashkisë së Lezhës Fran Frokaj u shpreh se 28 nëntori është një ndër datat më historike të kombit shqiptar dhe ne duhet të krenohemi për të, ndërsa prefekti Gjergj Prendi përcolli urimet e tij për festën e pavarësisë dhe theksoi se shqiptarët duhet të jenë më të bashkuar se kur. Data 28 nëntor është një nga datat më historike të kombit shqiptar. Është një nga datat e cila ka filluar që nga gjeneza e Shqipërisë. Dhe më vjen mirë që ka koinciduar në disa raste kjo datë. Unë gjej rastin që gjitha festat të përmbledhur në këtë datë të shenjtë, t'i urojë gjithë shqiptarët, kudo që janë, dhe t'u bëj thirrje njëkohësisht që të kthehen pranë vendit tëm, mos ta harrojnë Shqipërinë tonë, sepse vetëm ne do ta bëjmë. Gëzuar mbarësinë të gjithë. Kjo ditë është e shënuar jo thjesht sepse me 28 nëntor 1912 plaku Ismail Qemali ngriti flamurin në Vlorë, por është në vimësi ngritja flamurit nga deputeti, politikani, filozofi Ismail Qemali është sintez e gjithë luftës madhe të popullit shqiptar për pavarësi. Aktivitetin në ndërim të festës së flamurit u zhvendos më pas në Pallatin e Kulturës, ku organizua një koncert festiv nga fëmijët e shkollës Beslidhja.